Pronart e industrisë duhane në Bujanoc, pronës e cilës është edhe restoranti Jezero, janë bisedime për shitjen e objekte dhe parcelës për cilëse me biznesmenin e njohur shqiptari, cili ndër të tjera merret edhe me hotelieri. Preshava.com ka mësuar se jo shumë larg restorantit për skaj rrugës që shpije për të liqeni, shqiptarët tani kanë filluar që t'i bëjnë pushimet për skaj rrugës, t'i blejnë pushimore të cilat ko më parë thuaj se 100% ishin pronë e serbëve. Pronarët e industrisë duhanit në Bujanoc, pronës e cilës është edhe restoranti Jezero Liqeni, janë bisedime për shitjen e objekte dhe parcelës për cilëse me biznesmenin e njohur shqiptar, i cili ndër të tjera merret edhe me hotelieri. Kanë bërditur mediat lokale në gjuhën serbe nga burime mirë të njohura lidhur me rastin, ku dy palët janë shumë afër të bie në ujdi për çmim që ende mbahet sekret. Dritori industrisë duhanit, Bogoljub Tomić, kategorikisht është duke kundërshuar këtë transakcion për shkak të faktit se gjithë zona për rreth liqenit Bujanoci dhe vetë restorantit, e cila është në pronësi të industrisë duhanit si pas ti, është e vlefshme si simboli serbe në Bujanoc. Para procesit privatizimit edhe vetë Tomić ka marrë oferta për shitjen e restorantit, por as që i ka shkuar ndërmend që të bëjë një gjë të tillë. Megjithatë, ai tani ka duart e lidhura sepse pronarët e kompanisë disponojnë me pronën e saj, kanë bërditur bashkëbiseduesit e këtij portali. Blerësi potencial njihet si biznesmen serios që merret me veprimtari të ndryshme, me sjerrash edhe me hotelieri. Nga ana tjetër, dy vite më parë, kontratë me shtetin rreth blerjes së industrisë duhanit në Bujanoc kanë nënshkruar Rade Basta, drejtor aktual i ndërmarrjes publike të ngrohtores së Beogradit. Pronari zyrtari i industrisë duhanit është qumshtoria Sremit, e cila gjithashtu është ndërlidhur me Bastën. Restoranti Jezero, i cili është hapur në vitin 1988-89, që ka qenë një ndër vendet më të preferuara, jo vetëm për bujanocasit, ka disa vite që është mbyllur dhe nuk funksionon. Sipas zënave të agjencisë privatizimit, restoranti është 434 metra katror, me sipërfaqe prej 2566 metra katror. Preshava.com ka mësuar se jo shumë larg restorantit për skaj rrugës që shpije për të liqeni, shqiptarët kanë filluar që t'i blejnë pushimoret për skaj rrugës, të cilat kohë më parë pothuajse 100% ishin pronë serbëve. Një nga këto parcela si dhe shtëpi e cila shfrytëzohet si pushimore, qysh para 10 viteve, është blerë nga një mjek shqiptar i komunës së Bujanocit. Zëvendës ministri i punëve të brendshme Izmir Zeka ka treguar